Përshëndetje shikues të nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit aktual dhe po lajmërojmë se zakonisht nga restoranti francez Le Bouchon, afër qendrës së Prishtinës. Sot në emisionin aktual do të bisedojmë për një temë mjaft ta quaj ashtu të dhimbshme dhe e cila ka shkaktuar mjaft debat në shoqërinë e Kosovës. Pra do të flasim për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave që kanë qenë viktima të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Dhe për bisedu për këtë temë, në emisionin aktual kam të ftuar zonjën Minire Begaj Bale, kryetare e Komisionit Qeveritar që merret me njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Zonja Minire, mirë se vjen në emisionin aktual. Shpresoj që kemi me pasi bisedë mirë, por para se të nisim bisedën, se shkojmë Amirin, kamaririn e restorantit që na shërben nga një kafe se siç e kemi zakon tashmë në emisionin aktual i gostisim mysafir me nga një kafe në mëngjes apo. Faleminderit shumë për emisionin dhe për kafen e vogël, ma vjen më këtu. Është sustave, që faleminderit. Kështu, disa ditë më parë në media është raportuar për procesin e aplikimit për njohjen e statusit të viktimave në fjalë dhe nga 676 aplikacione për momentin 265 janë shqyrtuar. Apo na tregon pse janë këto shifra kështu? Pse po ecë në mendimin tim ngadalë ky proces? Faleminderit për pyetjen. Është e vërtetë, ne jemi munduar si Komisioni si kryetare me i dha informacione çdo herë që është kërkuar prej institucioneve mediale, gazetave. Është e vërtetë tashmë që ne veç kemi filluar me punën e komisionit, siç e dini datë zyrtare ne kemi pas 5 shkurtin këtij viti për të filluar me aplikime. Për të arritur deri këtu, me të vërtetë institucionet e Kosovës kanë ndërmarrë shumë veprime, ministria, qeveria, gjithë partnerët që kemi pas deri këtu. Tashmë kemi një ligj që e trajton këtë çështje në aspekt. Ligji është amandamentuar, domethënë për ta. Këtë ndryshim është i ligjit bazik për kategoritë e luftës, i kemi 2 rregullore, kemi një vendim për përcaktim pagës, të pensionit, kemi një sër aktivitetesh e institucioneve që marrin me këtë, kemi një trup ta quaj komisionin, kemi themelimin e sekretarisë, kemi institucionet OJC që po punojnë për aplikim, kemi organizatat e licencume, jemi mundu me pas edhe një informacion më të madh, kemi bërë një spot televiziv bashkë me Agjencinë për Parazitë Qendrore, jemi mundu në çdo qytet, hyrje qytetit të Kosovës me bë billboarde të mëdha me gjithë numrat kontaktues me gjithë ata që mirën me proces. Prej 5 shkurtit 2018, ne kur kemi fillu me shqyrtu dokumente, domethënë ka qenë dita e aplikimit, deri më tani veç e thej kemi 676 raste në nivel vendi që ka pranuar sekretaria, prej tyre i kemi ato 107 të refuzuara, për ndryshe kemi pranuar edhe një numër konsiderueshëm në raport me atë që janë shqyrtu, 136 raste kemi të njohur statusin e viktimës, prej tyre këja se shumicave që kanë marrë edhe pensionin. Domethënë kanë filluar me marrë pensionin për 230. Prej marsi, domethënë momentin kur ka aplikuar. Pyetja juaj ishte se pse kolonesa, unë një gjatë. Kolonesa, po më pse shqyrtimi për shkak ngadalë. Po, ta kem parasysh. Gjergj ne dim që është proces i ndjeshëm. Nuk është sikur procese tjera për të vlerësuar një dokumentacion. Është edhe natyra e tyre, është edhe fillimi sfida që ne kemi pas si komision. Ka qenë përkundër faktit që ne kemi kaluar disa trajnime bazike, por megjithatë kur kemi me trajtuar një lëndë, një aplikacion vetëm, në të vërtetë don shumë punë angazhim, por njëkohësisht është si temë ndjeshme. Mos harro se kemi të bëjmë me historien e një pale, një të mbijetuar apo të mbijetuara. Dhe në momentin e asaj që kur tip me fillu me shqyrtu, besoj që do vëmendje të madhe. Dhe ndoshta nuk mund ta kalojmë një proces administrativ të një kërkese si për raste tjera, në çfarë do kategorie që është. Do vëmendje, do kohë dhe thjesht komisioni po mendon të jetë shumë objektiv në çështjen e vlerësimit të prova, se cilës provë po jap vlerësimin e duhur për të dhënë një version fundit, një vendim të. Unë kërkoj mirë kuptim gjithë atyre që kanë aplikuar. Me të vërtetë, jo me dashjet komisionit, jo me diçka që ne po vonohemi në çështjen e vendimmarrjes. Duhet me thonë që për një aplikacion ne mirëmi për afërsisht 3-4 herë. Po e marr një shembull për të kuptuar më mirë që mos mendohet se ne kemi disa kushte, rregulla për të vendosur. Nuk jemi ata që ne do e shtym një proces të njohjes, por që kur e njohmi
do të jemi të bindur dhe objektiv që me të vërtetë kemi dhënë status aty ku duhet. Sa ko merr një aplikacion mu shqyrtu dhe në fund? Prapërsisht, nëse muna me thonë me ditë, me orë, me Jo, javë. dëgjoj, ne si komision i kemi seancat e rregulla 2 herë në javë takomi. Ndodh që brenda asaj jave kemi edhe panele që për intervista. Për më shembull, nëse kemi një aplikacion dhe e kemi marrë sot me shqyrtu, është e vërtet nëse aplikacioni është gjithçka okay, kjo deklarata, historia që e ka dha pala, është një narrativ i mirë. Është një diçka që me të vërtet e ka përshkruar mirë, i ka dhënë gjona shumë thelbësisht, e ka shkruar atë që me të vërtet e ka përjetuar atë. Por që njëkohësisht në dokumentacion ka dhe dokumente mbështetëse që e plotson atë pjesën e narrativit. Mund të ketë një dokument që është okay. Ne a ditë trajtojmë dhe rregullojmë dhe vendosmë. Por situata tjera, kur ka kontradikt në atë narrativ, nuk është diçka pavarësisht që është një historie, por nuk është e thonë, nuk është e kuptueshme, ka diçka që në të vërtetë komisioni e bën me mendu që këtu duhet shqyrtuar më shumë. Mund të jetë një narrativ i thjeshtë me një historie, por që ka një dokumentacion që është mendu me thonë që atë në narrativ, por ai dokument kur e merr me shiqu nuk ka të bëjë fare me këtë çështje. Ka thonë si dokument shtesë kam këtë, por nuk ka të bëjë me atë që e ka shkruar. Për me konkretizu më mirë, të çështja po e shona se ky formular ka dhëna të bollshme, është një pjesë e përgjithshme, është pjesa e historiatit që ka me thonë fala, dhe me thonë, ta kemi parasysh, është çështja që thotë që unë e autorizoj personin, jo unë me komuniku komisionin. Është një formular që me të vërtetë i plotson tamam kriteret për të parë gjithë ajo që është. Më pastaj është historia se ku çka. Dhe në këtë moment, nëse ke parapar një histori, një historie, një narrativ, dhe në fund fare i ke bashkangjitur diçka, se duhet këtu, nëse ke dokument, mos kuptohet kjo që ne obligativisht i kërkojmë ose detyrimisht komisioni po kërkon dokument. Por nëse ka, është një mbështetëse e asaj që e ka thonë narrativ. Nëse ka raporte mjekësore, po e marrëm shembull, e ka shkruar që unë kam qenë te mjeku mas ngjarjes që ka ndodhur, mas krimit që është bë, ndaj saj apo ti, ka shku të një mjek i rretit apo të një në ato situata, mos harro se kemi qenë luftë o mas luftë, kush që ka bënë kontroll për shkak se ka pas nevojë probleme që i kanë mund të ndodhe, dhe thot në narrativ kam qenë të doktori kompetent ose mjek kompetent. Por që në kujkat të mbështetur në provë. Dhe ne tashmë që jemi organ administrativ, shumë normal që duhet ta konsultojmë atë pjesë dhe duhet kërkohet ajo pjesë, ai raport që e ka dokumentu, vetë e ka konfirmu. Se me ndohat kaq kam qenë kam bë kontrollat vazhdueshme, po e marrëm një shembull prej tyre, se tash kemi raste me të vërtetë që shumë. Dhe ne e kërkojmë atë. A ditë na thon nuk mund ta kryejmë. Për arsye se kërkohet nga sekretaria të komunikon përmes palës apo të ta autorizuarit, nëse thonë no që ne do ta tregojmë mënyrën e aplikimit dhe e kërkojmë atë dokument. Mund ndodhë që ajo po mjaftat optimal. Mund ndodhë që mos e vjen. Mund ndodhë që komunikojmë prapë. Nëse se bje pala në ex officio se institucion duhet kërkohet për shkak se është një argument mbështet që neve si komision do të na ndihmonte në atë pjesë. Gjithsesi na tregon si shkon procesi. Po do të thonë ndodh si një land, shumë sinqert do them, një land mund ndodh që 3-4 herë kopën atë do. Mos e ke, do të thonë, është filluar shqyrtimi, po nuk mund të përfundohet. Përderisa kërkohet dokumenti. Më pastaj ne mund ta kërkojmë edhe palën në intervistë. Ka situata që neve na është vendosur me pru për shkak se sa do pak ballafaqimi me palën me pa, domethënë e ban objektiv edhe vendosjen tonë. Në këtë rast, si është që shkohet deri te përfundimi i refuzimit për shembull. Do thotë te tregova mënyrën se analizoni dhe vlerësoni një aplikacion, po cilat janë ato raste, domethënë ose mënyra kur nuk bindeni, domethënë. Domethënë nuk kemi pa këtë punë, sepse 107 thatë që keni aplikacioni keni refuzuar. Po. Tash, domethënë ato sfidat që mund të jenë në këtë aspekt. Në këto raste nëse është një narrativ i shkruar jo mirë, jo mirë, le të më kuptojmë që kërkoj fale, po domethënë nuk është e bindshme për komisionin për të vendosur ndoshta qysh start. Ne kemi pas raste që kemi vendosur me një narrativ për shkruar mirë, po ka qenë botërisht e ndonë ngjarja, ne kemi ditë që ka ndodhur një dhunim masiv. Ne kemi edhe ato votrat e dhunimit që ne kemi marrë për institucionit të Institutit për Krime Tuse, që zyrtarisht i kemi gjitha zonat që ka ndodhur krimi, domethënë ne ulëm tim që ata kanë bërë dhe kemi zyrtarisht. Po është një narrativ shumë i mirë. Në ka një histori të përshkruar aq bukur, aq mirë, bukur mos kuptohet keq, po është diçka që me të vërtetë ka prek çdo detaj. Dhe ai aplikacion për neve është i bindshëm që ka ndodhur.
Po kur në këtë rastin tjetër kur kemi një narrativ jo të përshkruar mirë dhe ka dilema, ka kontradikta brenda fillimit të stories deri në përfundim. Njëkohësisht ne kërkojmë një dokument shtesë, atë dokument që e kanë konfirmuar vetëm në aplikacion, por që edhe kërkojmë edhe në intervistë. Por edhe intervista është e mundur dojherë na ka qitë jashtë krejt asaj që ndoshta kemi pas një vendim të parafrum që jemi deri diku po ta shohmi edhe parë ta marrim një intervistë. Besoni që intervista na ka qitë ndoshta krejt jashtë vendosjes objektive për arsye se ka qenë një kontradiktë e madhe brenda asaj që është shkruar, brenda një dokumenti që kemi pas si provë mbështetje, por edhe brenda asaj që ka deklaruar Pala. Domethënë, ta kemi parasysh, mund të harrohen gjëra, por edhe mund të harrohet çka ka shkruar në storje. Domethënë, kritika është që shumë e bindur, sinqerisht po them me përgjegjësi personale, profesionale dhe në emër të komisionit, nuk e vendosëm një pozicion negativ, po shumë mirë. Pa shfrytzuar gjitha këto mundësi që ne kemi. Pa ezauruar mundësi dëgjore. Do me thotë sfundi është që marrë në falje. I përmende edhe vatrat e kryerjes së krimit të dhunës seksuale gjatë luftës në Zot. Cilat janë ato vatra, në cilat rajone? Ndëgjoj, shumë nuk kisha dashur. Referoni këtij raporti. Po, raportin e kemi për punën e komisionit, për punën domethënë pikërisht. Nuk kisha dashur në shumë të pjesë, krejt Kosova ka qenë luftë. Ka mujt skajshmërisht në secilin pozicion ne kemi pa në çdo rrethon ka mujt ndodh. Ndoshta në zonë vet nuk ka pas dhunime, po duke kalu turma e ndjekjes që kanë bërë debimin, ka mujt me pas, ndoshta që me të vërtet keq ka ndodhur, por që ka ndodhur. Ka na e rëndësishme për punën tonë, ne kemi ato pozicioni orientimisht jemi, nuk do të thotë që ne aty, po orientimisht e kemi një pjesë që neve për punën tonë ne kemi atë dokument. Se falenderojmë institutin shumë që na ka ndihmuar shumë për punën tonë. Cila është ndihma që ju ofrojnë institucionet e Kosovës? Tani jeni një komision qeveritar, pjesë e tyre po ku keni nevojë për një bashkëpunim ose një gjë më specifike, sa ju dalin ndihmë institucionet e vendit? Deri më tani unë në emër të komisionit falenderoj gjithë, deri këtu kur e kemi pro procesin. Mos harro se zbashku si qeveri, si shtet, po dhe si organizatat qeveritare që në marrë me këtë kategori kanë ndihmuar shumë. E kanë nxit këtë proces, e kanë shtypur këtë proces vazhdimisht. Edhe tash janë duke ndihmuar në proces. Çdo gjë që neve na bën si komision, nëse vendosni për një çështje, nuk ka që kemi komunikuar shumë edhe me shumë institucione. Po aty kur e kemi vlerësuar për të komunikuar, kemi pas mbështetje. Edhe besoj që do të kemi. Qoftë ne kemi komunikuar me shumë institucione, po flas me Institutin për Krimet Luftës, kemi bashkëpunuar edhe më që kemi bashkëpunuar edhe me Barazi Gjinore, me Agjencinë për Barazi Gjinore, vazhdimisht jemi edhe me ambasada, domethënë kemi një angazhim edhe një përkushtim të madh të gjitha aktorëve. Duke kritur që duke pa se ky proces është goxha i ndjeshëm, edhe është një proces që në 2018 kemi startuar dhe tash është puna që me të vërtetë qëllimin e ligjit ose qëllimin pse ne jemi sot këtu e po punojmë me arrit, domethënë me marrë statusin ata që e meritojnë. Po, gjithsesi kjo është nisë edhe me presidentin. Po, presidenti ka bërë punën po. Fillimisht ka qenë punën presidenten e Kosovës. A mendon se ka qenë vonë ajo kohë? Është dashur mu nis më herët ky proces, si mos niset në 2018 apo si kanë qenë kushtet? Dëgjoj, ne po e mendojmë një gjë brenda forumit, brenda komisionit, me gjithë to që ka herë dalin disa gjëra që thojmë që sa interesant tash në 2018 ne mund të kemi edhe këto obligime. Por që është puna që nismat, sa do qofshin në vonë, ne kemi thënë gjithmonë që mund të jenë vonë, ndoshta në 2018 kemi startu, por nuk është vonë për një çështje shumë të rëndësishme, për një çështje vonë. Iniciativat kanë qenë të mira, vonesat nuk e di sa mund të justifikoj tash në këtë moment, ndoshta edhe është kompetencë e jemja, por që mandati që u marr, unë besoj që edhe pse vonë, sistemi është ndërtuar mirë. Mos harro, është një pjesë e ndihshme. Nëse po tham ky mendim jam personal. Nëse kishim filluar 2015 besoj ndoshta nuk kemi qenë të përgatitur për këtë. Amandamenti i ligjit, po mos harro, është një pjesë e ndjeshme. Sot kemi aplikuar dhe kam pas hezitime. Kam pas hezitime për aplikim. Shaq se droja është e familjes, droja e shoqërisë. Po, çfarë masa keni ndërmarrë për mi inkurajuj aplikimin e personave të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës që t'ju njihet statusi, domethënë çfarë masa është ndërmend ju mi inkuraju ata persona? Ne për ditë në rrethona të caktuara aty kur na jepet mundësia dhe në këto forume të turjezat, këto kampanje që po bëhen domethënë gjithmonë jemi fokusuar në atë që ligji jo ka garantuar të drejtën e aplikimit. Gjithë ata që kanë përjetuar dhunë kanë të drejtën me apliku. Por që ata që kanë aplikuar, domethënë është një garancë ligjore që mbështetje shtetërore që shteti veç e ka para pa dhe ligjin.
Tash gjithë ata që e kanë përjetu, ne i kemi inkureruar dhe sot përveç emisionit thamë që duhet aplikoni, për shkak se është e drejtë e juja. Por që në këto situata është garancë dhe e drejtë që ata që kanë pas duhet aplikojnë për shkak se është e drejtë e tyre. Por që në rrethona caktume duhet më ju tregu që ligji kjo regulativ ka parapon një konfidencialitet për krym në kuptimin e asaj që gjithçka mbetet në komision. Më thonë kjo është një garancë që me të vërtetë duhet i drejtoni kësaj kërkesave për një statusit. Është një komision shumë profesional, është një komision me përgjithësi që ka punon. Ligji ka trajtu mënyrat më të mira të mbrojtjes konfidencialitetit. Gjithë këta që jemi të punon, por dhe gjithçka që vendoset në komision edhe ato, gjithçka është mbrojtje sipas legislacionit fuqishëm. Do të thotë kjo është një garancë që mund t'ju them që gjithçka është që mbetet në komision. Kjo shqarojmë shikuesve për periudhën kohore e cila i përfshin të ndjetuar. Cila është periudha kohore që e përmbledh këtë? Prej momentit që kemi dalë me datë zyrtare, me 5/2 2018, 5 vite. Mendova, jo për komision, mendova për të ndjetuarit. Po, për drejtën e aplikimit. Jo drejtën e aplikimit, drejtën kush konsiderohet, cila është periudha kur janë kryer këto krime? Po. Krimet, domethënë është parashetje, ligje parashet kohën që prej 27 shkurt 1989 deri me 20 qershor 1999, do të thotë është periudha që duhet të aplikohet. Do të thonë nëse është brenda kësaj periudhe është ndodhur krimi, do të thonë ne e trajtojmë këtë lëndë. Afat për aplikim është do të thotë prej momentit që komisioni ka dalë me datë zyrtare prej 5/2 që po i bie 5 vite deri me 5/2 2023. A mendoni se me brenda këtij komisionit 5 vjeçar do të mund ta rrumbullaksoni procesin e aplikimit dhe verifikimit? Po them rrumbullaksoni se me përfunduar ndoshta nuk e di, tash është një diçka që dikush i heziton për të aplikuar. Është puna që ne kemi filluar 6 muaj kemi punë. Domethënë që veç kemi startuar me këtë çështje. Konsiderojmë që ta shkëtim varet prej kësaj 5 vite sa ne punojmë së bashku me gjithë aktorët, me institucionet, me Ministria e Punës faktikisht është një institucion kyç, do të thotë që e mbështet komisionin, por që me gjithë aktorët që për këto 5 vite me arrit që njerëzit me u bindë dhe me gjithë ata që kanë përjetuar me apliku. Nëse përmbyllet afati ligjor, ta them këtë që e ka thënë ligji për 5 vjet, mirë po është një nen që thot rregullori atje që në aspektin administrativ, nëse nuk arrit komisioni me i përfundu lëndët, me i shqyrtu, qeveria doja vazhdon afatin për kohën e mundshme që t'i përfundon gjithë ato aplikacionet. Përndryshe e drejta e përfitimit, e drejta për aplikim është 5 vite. Konsiderohet 5 vite. Brenda kësaj periudhe duhet aplikojnë gjithë ata që dojnë ta përfitojnë në statusin e viktimës. Isha duke lexuar, duke u informuar për mënyrën se si mund të aplikohet. Domethënë aplikimi nuk bëhet direkt tek komisioni. Komisioni bën shërtimin e rëndë. Na tregon pak si bëhet aplikimi, kush janë ato organizata që ju ndihmojnë në aplikim edhe si shkon procedura, a duhet personi të vijë aty, a duhet ta autorizoj dikën, si është puna? Hajde na tregon. Është e thash që është një sistem shumë i rëndësishëm për këtë çështje. Do shta dhe që e ka bo mat letë, për kundër faktit që është sensitiv procesin e çështjet, por që e ka bo të letë çështja e mënyrës aplikimit. Një palë mund të aplikoj direkt në sekretar. Më thonë sekretaria, komisionit është në qendër Prishtinës. Më pastaj mund të aplikojë në 7 regione, 7 zyrtar e kategorive të lutës, që kemi në kuadër 7 regione më të mëdha në Kosovë, që është Prishtina, Mitrovica, Ferizaj, Gjilani, Prizreni, Peja dhe Gjafë. Ka zyrtar të departamentit kategorive të lutës kuadër të Ministrisë Punës dhe Punësimit Sociale. Mund të aplikojnë në 4 OJQ. Në të janë 4 OJQ që janë përzgjedhë, janë autorizu dhe njëkohësisht kanë edhe marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Punës për të punu në procesin e aplikimit. Janë qendra kosovare për të mbjetuar të torturës, qendra për promovimin e të drejtave të grave në Drenas, Medika Gjakova dhe Medika Kosova. Janë 4 OJQ që janë të licencuar, të autorizuar për të punuar këtë proces. Do të thonë i mbetet secilës palë në rrethonat veta të vendos për çështjen ku do të orientohet. Gjithë këta zyrtarë që janë në këto, në sekretarinë, të zyrtarët e departamentit kategorive të lutës, të 4 OJQ kanë kalu një trajnim bazit. Ne kemi pas një bashkëpunim të mirë me Joan Vomen, edhe me i kapën që i kemi kalu edhe këtë
nivelin bazik ta quaj, se ne për ditëshmëri po mund të ngritin në këtë aspekt për shkak se është çështje ndjeshme dhe puna e OJT-ve gjithë këtyre domethënë ka me lehtësu procesin e aplikimit. Mund të aplikoj, mund ndihmohet me mbush aplikacionin, por që dikush po e shoh me sfundi që po vin direkt në sekretarisë. Si vlerëson domethënë gjatë kësaj kohe keni pas pra domethënë 6 në 76 aplikacione dhe besoj që ky numër vazhdimisht tash ndryshon. Po, ndryshon. Ne kemi bënë gjendjen që po e përmendem, kemi bënë një premie me 15 gusht. Tash jemi fund gushtit, domethënë na lëviz, mos harrojmë. Na lëviz edhe çështja e miratimit, edhe çështja e refuzimit, po çështja e aplikimit në nivel të fundit, domethënë. Po të fundit janë këto. Po sa vlerësohet me çën numri i mbijetuarve nga dhuna seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë? A keni një vlerësim ne me të drejtën ndoshta llogaritje kështu? Po, ndoshta me të drejtën nuk kemi shumë këtë çështje, gjash po tham shumë me kompetencë për shkak se e rëndësishme është që kjo kategori ka gjetë trajtim ligjor. Neve e rëndësishme është për neve, për gjithë procesin, por për gjithë ata që kanë me përfitu është që kjo e drejtë është e garantuar me ligj. Neve nuk isha dash lëshona më shifra se s'është e rëndësishme për procesin. Unë mendoj kushdo që ka apliku, ka përjetu, duhet të aplikoj ta merr statusin. Për arsye se qëllimi i ligjit nuk është bën që apo do të na del kjo shifër apo kjo. Ne kemi ndëgjuar gjithë ana për media se do dalim, por që me të vërtetë për neve nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është që gjithë ata që aplikojnë në këtë kohën ligjore që ka para po ligji, në këto mundësi që ka para po ligji, ky komision për punën e vet që ka me punu, e rëndësishme që me përfitu statusin ata që kanë përjetuar. Më kjo është qëllimi i krejt kësaj. Kur ne dalëm, dim që do të jetë një numër, mund dalëm tek mas 5 vite. Por edhe aty mos harrojmë. Mund të thojmë që kjo shifra e komisionit, se komisioni ka një ndër kërkesat në fund mandatit vet do ta bënë një listë gjithë atyre që kanë përfituar statusin. Dhe mund të themi që për këto vite kaq janë përfituesit, por nuk do të thojmë që mos ketë edhe tjerë. Mund të jenë mos me apliku. Kjo mund të jetë krejt normale, që mund mos na aplikojnë. Për rrethana të caktuar njerëzit që nuk dojnë me apliku. Por që mundësia është që ju tregojnë ndoshta historinë e tyre, por hapin e fundit nuk e bëjnë. Nuk kemi pas një rast që ka bërë një tërheqje të thirrjes panel, një palë, s'ka dash me orë me orë. E ka paraqit aplikacionin, por ka bërë deklarat që u tërheqë atë. Si filloni këtë rast? Kemi një rast që është me interes, ndoshta. Pasi që e kemi njoft statusin, e kemi vendosur sistem për të pagesat pensionit. Një palë, një përfituese ka hek dorë për pensionit. Më thonë, për te ka qenë e madhe dhe e kënaqshme që shteti ja ka njoft bujtjen dhe s'ka dashur me marr pensionin, nuk ka pas nevojë për pension, por që ka pa falënderit për shteti që ma ka njoft statusin, ka njoft bujtjet e mia dhe kjo do të thosh. Ku jena te pensioni, është pension mujor 230 euro. Dhe spari, a është një shumë kjo e dinjitetshme? E para, po bojnë, edhe cilat janë përfitimet tjera nëse ka? A ka shërbime të tjera psikosociale që vazhdojnë t'i marrin, apo çka ja ofron shteti përveç këtij pensioni? Është me interes që pensioni është personal, është pension që e merr vetëm pala ai përfituesi, domethënë derisa është një. Nuk ka një pension që trashëgohet sikur që kategori tjera që i kemi. Ne kemi tentuar që këtë pension ta bëjmë me vërtet të dinitetshëm, duke i parë rrethana në Kosovë, ne edhe si komision, por që mundësitë buxhetore ka qenë këto si janë. Dhe ne jemi dalë të kënaqur, tham shumë sinqert, kanë dalë të kënaqur edhe gjithë ata përfitues edhe OJT, edhe përkundër tentativa që ne kemi menduar që të jetë më i larg, por ta kemi parasysh është Kosova dhe në gjendje që jemi, mendojmë që është solid. Por që nuk e besoj që ndoshta do ta kënaq komplet një jetë, një familje, por që konsiderojnë sadopak çështja ekonomike do të lehtësohet, do të ndihmohet në këtë aspekt. Të drejta tjera ka, sipas ligjit ka mundësi përfitime, po. Ka të drejtën e aftësimit profesional, ka të drejtën e punësimit, ka të drejtën nëse nuk e ka të zgjedhur çështjen e banimit. Janë disa kërkesa që ka para po të drejta që ka para po ligji. Mund të marrin edhe këto shërbime tjera, por që puna e komisionit është veç njëja statusi. Domethënë, puna jon përfundon këto. Mandati i ministrisë është mandat që t'i fut në pension. Domethënë përfshihen gjithë ata që përfitojnë status, kalojnë në Ministrinë e Punës, në departament dhe e marrin pension. Domethënë këto janë ato rikatër. Gjithsesi konfidencialiteti mbetet, domethënë nuk ka informata shoqëruese që tregojnë në pagesë ose në diçka çka është me interes. Që mund të identifikojnë, sepse na dim opinioni publik i shoqërisë nuk e ka prit mirë këtë idenë
e kësajt edhe ka pas mjaft mohime, ka pas mjaft reagime, do me thonë e ka vështirësu. Dalin, prandaj edhe ju pyetet do me thonë për masa që ndërmerrni për një inkuraju. Unë ndonjëherë po jam pak po hezitoj në ato që po dalin. Gjithçka që po konkretizohet. Është mandat ligjor, është pjesë e obligimit institucione me mbajt konfidencialitetin. Nuk është e lehtë për të dhënë dikush një historie. Dhe ne kemi bën pjesa e sistemit regulativ, se ne kemi disa uzus që i kemi brenda komisionit, që kemi punuar 3 uzus bashku edhe me janë bumen. Kemi një uzus që bashku me Qendrën për Rehabilitimin e Mbijeturat të Kosovës, që kemi bën komplet për procesin. Është në link të ministrisë, është në link zyrës kryeministrit, që ai e paraqet procesin prej fillimit deri në fund. Por që na prap për kundër kësaj, ne çdo gjë që punojmë me kode. Domethënë, kur ne kemi fillu, nuk ka që lënda është me emrin e ndjenën. Aplikacioni po kur procesohet prej OJQ-s ose prej këtyre institucioneve, secila qendër e ka një kod. Por edhe zyrtar që mirën brenda i kemi me kode. Zarf, kur vjen zarfi i mbyllur, ne dim që kemi rastin, po e marr hipotetikisht me një numër, me një shifër, edhe për personi zyrtar që ka punu me palën. Domethënë jemi mundu gjithçka bartet me sevdore, sekretaria nuk bin, ata nuk lëvizin aplikacionet, po sekretaria shkollimer aplikacionet hapen vetëm kur kem shqyrtim të komisionit. Po nëse dikush nuk e ka problem, nuk që është faqë, ju nuk marr obligim. Ta kem parasysh. Obligimet mirën vetëm brenda kompetencave që ne i kemi. Secili zyrtar, secili antar i komisionit, gjithë ata kanë shkruar një deklaratë konfidenciale. Jo vetëm për ta, mendova nëse ne i pal vendos me dal publikisht, ju nuk ndërhyni në atë. Jo, unë mendoj, ajo do të jetë një nxitje edhe një forcë për të tjerë. Unë mendoj. Kështu e pozicionoj këtë pjesë. Ka pas raste të tilla që nuk kanë hezituar me thënë me fol publikisht. Ka raste që në komision e thonë pas një pikë hezitim. Bile thonë që ne për çdo rrethon jemi të gatshëm me ndihmu komisionin për gjithë ata që kanë dim ose bëjmë diçka me ndihmu. Por që e kundërta ndoshta më interes është. Por gjithë ata që tentojnë kushtimisht. Për shkak se e qesin komisionin lajtike. Ta kemi parasysh është interesit për opinionin. Ky aplikacion është i punuar pikërisht për qëllimet e përfitimit. Domethënë gjithçka që u punu bën për këtë kategori. Dhe në fund fare thuhet, për shkak se është me interes, unë besoj që gjithë e dinë, por që mendoj është mirë për kujtohet. Thotë se deklaroj të gjithë informacionet e dhëna janë të sakta. Por që thotë, unë e kuptoj dhe e pranoj që komisioni qeveritar do ta shërtoj deklaratën time. Dhe në fund thotë vërejtja është deklaroj dhe prezantimin e të dhëna si dhe dëshmitë e rreshme me qëllim të përfitimit të drejtë dëshmojnë sipas ligjeve në fuqi. Jo veç këta, gjithë ne, por edhe ata që aplikojnë. Domethënë, ta kemi parasysh çdo gjë që arrihet me kemi me unë dëshku para. Në fund të emisionit e kam edhe vetëm një pyetje. Mesin e personave që kanë aplikuar si të mbijetuar dhunat seksuale janë edhe ka edhe meshkuj dikun. 15 raste nga të cilat 6 është dhënë statusi. Si trajtoni këto raste? Njëkjan, neve nuk kem darje gjenis aty kur trajtohet. Rasti trajtohet normal, si aplikoj një femër, si aplikoj një mashkull. Standardet i kemi të njëjta, veprimet i marrim të njëjta. Kem pas këto aplikime, 15 i kemi që i kemi shqyrtuar në raport me atë numrin që ne i kemi shqyrtuar, domethënë. Aplikacionet e pahapura më kemi edhe numra tjerë. Gjendja standardi është i njëjtë. Nuk kemi diçka që ne bëjmë dallime në kuptimin e kësaj. Çka kemi vrejt në intervista kanë qenë më mundimshme intervistat e qasjes ose prezantimit, rrethimit të meshkujt ka qenë më e vështirë për ta. Për ta më e vështirë për të deklaruar, por që jo deklaruar, megjithatë janë deklaruar. Zonja Minire, shumë faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, kaq për edicionin sotëm të emisionit aktual. Ju lajmëruam nga restoranti francez Le Bouchon afër qendrës Prishtinës dhe qëndroni pranë televizionit të programeve të RTK-s. Mirëmbëjtje.